Librajdi u trondit nga një krimi rënd në familje. Një burb masakroj me thik bësh e më pasu hot nga kati i katërt i palatit duke mbetur i vdekur në vend. 53 vjeqari Daud Gjokola, pak minuta para mesnatas pas grindjes me bashkëshorten 29 vjeqare Lule Gjokola, e goditja të disa her me thik duke lënd të plagosur rënd. Pas këti momenti, 53 vjeqari vendosit i apfunde dhe jetës duke u hedhur nga palati. Policia e cila u njoftua nga fqinjit e familjes Gjokola në mbritin e vendin e njarjes edhe transportoj në spital gruan e plagosur e cila nuk mundi tim bjeton të plagve të mara. Në momentin e krimit, në shtëpi nuk ndodhej as njëri prej dy fëmijive të qiftit. Nuk dijen ende motivet e konfliktit mes bashkëshortve, por dyshimet e policis janë që a i të ketë ndodhur për shkaktët depresionit dhe gjëndje sërënduar psikologjiket autorit. Qipti Gjokolla pak për parangjarjes ishte parë në shëtitorin e qytetit e pas këthimit në shtëpi dyshohet se nisi konflikti. Si pas të apënve Daud Gjokolla, prej kosh ishte në procese gjysore për qështje pronsie dhe një debat për këtë qështje mës bashkëshortve mund të ketë quar në krimin makabër.